Rihapet aeroporti i Algjerit për shoqëritë evropiane të fluturimit. Pas 5 vjet abandonimit, tre shoqëritë kryesore, Alitalia, Swiss Air dhe Air France, kanë prekur pistën e aeroportit të Algjerit. Ndërprerja e fluturimeve ajrore në pistën algjeriane u bë pas një akti terrorist në dhjetor të 94-s, ku në një linjë ajrore të avionit Air France, vetëm si pasojë ndërhyrjes së trupave policore franceze, u kapën 4 antarë të një organizate terroriste, të cilët më parë vranë 3 pasagjerë të Air France-s. Blerë zbret në bazë. Pas botimit të manualit bilanc të qeverisë për periudhën 98-99, Blerë ka vendosur ta shohë me sytë e tij realitetin dhe ka nisur me një vizitë në një spital të Londrës, ku s'ka munguar replikat me një 80 vjeçare, e cila premtimi të Blerë se ne do të bëjmë përparime në sistemin shëndetësor i është përgjigjur. Atëherë nxitoni. I diskutueshëm për qeverinë angleze dhe problemet e ushqimit, standardit dhe çmimeve britanike. S'ka ruar zakonin e vjetër të daljes në publik udhëheqësi Kubës Castro. Për 2 orë ai ka folur përpara popullit të tij në përvjetorin e 46 të një feste nacionale kubaneze. Do ta ndërtojmë të vetëm socializmin, ka premtuar ai, sloganin e njohur tashmë për kubanezët. Mbrëmja e sotme do të ketë protagonist Barak dhe Arafat, dy liderët e konfliktit shumë vjeçar të lindjes së mesme. Për 3 javë dy liderët janë takuar 3 herë. Barak, kryeministri izraelit, shpreson të arrijë një të përbashkët me Arafatin për rishikimin e marrëveshjes provizore White Plantation. Në kuadër të kësaj, dje presidenti i Këshillit Legjislativ Palestinez ka takuar homologun e tij izraelit, duke i paraprirë takimin e sotëm mes dy të mëdhenjve të politikës së lindjes së mesme, Barak dhe Arafat.